12 pro, kundër. Komisioni Ekonomisë miraton vetëm me 12 votat e deputetëve të djathtë kandidaturën Ardian Fullani si pjesë e bordit mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Antarët socialistë janë përjashtuar nga procesi i votimit pas 2 orë debatesh dhe akuzash të forta në adresë të guvernatorit aktual të bankës, për faktin se procedura e ndjekur për emrat e ardhura nga Këshilli i Ministrave nuk parashikon votim në komision, por vetëm në parlament. Çfarë do votoni juve? Sepse ne tërhiqemi nga jashtë quhetur votim, sepse nuk konsens që ne propozimet që duhet të miratohen me vot të fshehtë të parlamentit shqiptar të kalojnë. Në parlament votojmë me votë hapur në parlament. Po votoni ju, sepse ka rregulloria. Ka rregulloria. Por votimi i zotit Fullani është shoqëruar me akuza të forta nga antari socialist Erjon Braçe, duke cilësuar kandidaturën e tij si tërësisht politike. Braçe akuzoi drejt për së drejti Fullani se ka favorizuar qeverinë me para gjatë fushatës elektorale me politikën monetare të ndjekur nga banka, dhe së dyti se ai është përfshirë në aferën korruptive të privatizimit të Hotel Dajtit gjatë mandatit 7 vjeçar si guvernator. Unë 2009. Dhe këtë keni pohuar vetë ju. Injektuat bankave. Para dhe lejua që me ato para bankat të blinin borxhin elektoral qeverisë. Nuk keni bërë gjë tjetër veç se keni ndihmuar qeverinë me para në një moment vështirë për të. Një formë e ndërmjet me kreditimin e qeverisë në kushtet kur ligji ja u ndalon ta bëni këtë. Kur kredituat indirekt qeverinë, po prap, në nevojë për para me blerjen skandaloze të Hotel Dajtit. Vetë Fullani ka mohuar akuzat duke i cilësuar ato si të gënjeshtërta dhe të pavërteta. Ne vazhdojmë javën e kujtet, çdo ditë, çdo javë, sepse është funksioni bazë i Bankës Qendrore. Po nuk financojmë qeverinë. Është shumë e turshme të ndigjoj që flitet tu për afera korruptive, për gjëra të sajuara, sepse në radhë parë nuk është në moralin, etikën e familjes time, nuk është në besimin tim, ti ndigjoj këto. Komisioni Ekonomisë ka miratuar pa votat e opozitës dhe dy kandidaturat e tjera të propozuara nga Këshilli i Ministrave, Elisabeta Gjonin dhe Petra Shmilon. Për këto dy emra nuk ka pasur debate, madje për zonjën Gjoni opozita ka vlerësuar kontributin e saj të drejtanishëm. Emri që pritet të propozohet nga Partia Socialiste është Ermelinda Meksi. Nëse kjo kandidaturë miratohet, atëherë Meksi do të hiqë dorë nga mandati i deputetit, duke ia lënë këtë post djalit të Fatmir Xhindit, Anduel Xhindit.